në të natë, në të mus të tiranisë dhe pëndës kriminalën pushtet, dhe në këtë lindje të lirisëre, demokracisë europiane, për shto shqiptare, e shto shqiptare. Vezë dhe modra, ju moret me vete dhe bashkuat në këtë protest, më të madhe në historisë tonë kombëtare, dritën e shpirtit tuaj, dhe ndriçuat kësisoj rrugën, shtegun, horizontin e shpresës, i cili do të kaloj vetëm përmes zgjedhjeve të lira e të ndeshme që do t'i rikthejnë vendin, parlamentin legjitim dhe qeverinë legjitime që votojnë qytetarët e rinj shqiptar. Por vëllezër dhe motra, sot të nëntën protest në të djavë të tretë kombëtare, ju keni vullosur në mënyrë të pakapërcyeshme për opozitën dhe për gjithë shqiptarët e ndeshëm largimin e Edi Ramës si kushtin panegocueshëm për qeverinë tranzitore që do të përgatisë zgjedhjet e lira dhe të ndeshme. Vëllezër dhe motra, një betejë e jashtëzakonshme është zhvilluar sot. Ata u munduan ta shpërndanin këtë protestë akoma pa filluar, me lajme të rreme, me terror, me shoqërime dhe mbi të gjitha me makinerinë poshtër të propagandës që punon natë e ditë sepse u shqet me paratë që u grabitën qytetarëve shqiptarë, u shqet me paratë e bukës e fëmijëve të shqiptarëve. Nuk ja doli dot. Nuk ja doli dot. Dhe me gjithë sfidën e motit, ne ja dolëm. Të mbarim sot me 13 prill 2019 protestën më të madhe që kalonë kombi shqiptarë. Dhe demonstronim vendosmërinë tonë për t'i shkuar betejës deri në fund, deri në fitore! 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 Qeveria kriminale dhe ilegjitime e Edi Ramës, e cila mbahet me forcën dhe paratë e krimit dhe të oligarkëve, armiqve publik të popullit shqiptar, sot u sollën edhe një herë si pushtus ndaj nënave dhe motrave, ndaj fëmijëve dhe të rinjve, ndaj qytetarëve protestues. E pra le ta di se asnjë veprim i kundraligjshëm, as hedhja e gazit, as arrestimet, as përpjekja për të intimiduar dhe friksuar njerëzit nuk ka për të patur sukses. Fundi i Edi Ramës është firmosur dhe vullosur nga populli sovran. Tik-tak, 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 tik-tak. Por, përgjigja e sotme përmes bashkimit më të madh që ndonjëherë shqiptarët kanë bërë dhe bashkimit më fisnik për një kaos jetike si liria, demokracia dhe drejtësia e vërtet, ky bashkim i madh dhe ky leksion i madh do të vazhdoj ditë e natë. Sjelljes prej pushtusi ndaj popullit të ti, Edi Rama dhe klika e ti kriminale do të marë përgjigjen e merituar çdo ditë, çdo natë, kudo ku ndodhe shqiptarët e lirë, duke trajtuar si pushtusin e institucioneve demokratike që është. Ndaj, le të vazhdojmë të betejë, sepse jemi në rrugën e sigurt të çlirimit të vendit nga klika kriminale. Jemi sot
shumica morale, shumica politike dhe shumica fizike e shqiptarve të bashkuar për Shqipërinë se gjithë Europa. Dhe nesër, me zgjedhje të lira të ndeshme, me zotimin e madh për ndërtuar mbi kërmadhat e diktaturës së krimit dhe tiranisë, korrupsionit e diramës, vlerat e vërteta demokracisë, të ndarjes dhe të kontrolit pushteteve, të respektit për lirin, pronën, shëndetin, jetën, mirëqenien e çdo shqiptari dhe çdo shqiptare, pavarësisht pretendimeve politike, origjinës, gjendjes shoqërore dhe ekonomike, dhe do të bëjmë të futur. Çdo sakrificë e këtyre betejave, çdo sakrificë e gjithë se cilit prej jush, e çdo qytetari shqiptar të kujtohet me krenari dhe mirënjohje thellë si themeli i Shqipërisë së vërtet europiane. Ndaj, le t'i marrim me vete gjithë shka përjetuam sot për të arritur dhe forcuar vendosmërinë dhe përgatitjen tonë për t'i shkuar betejës deri në fund dhe për t'u treguar sot fëmijëve tanë e nesër prezave që do t'vinë se natën kur vendosej fati i Shqipërisë, nëse do të shytej në errësirën e krimit e korrupsionit për shkak të indiferencës, për shkak korrupsionit medjave, për shkak të rënjes shoqërisë civile, për shkak të krushti oligarkësh armiqt popullit që grabitën gjithçka, nëse do t'ja dilnë te pra ajo natë, t'i ulë te kokën popullit, apo nëse do t'ishte nata e fundit e tiranisë, dhe se ne nuk e ulëm kokën, ne nuk heshtëm, ne u quam, u bashkuam, protestuam dhe fituam! Ky mesazh besimi total në fitoren e betejës tonë dhe të kauzës tonë, le të bëhemi gati për çlirimin e Shqipërisë në çdo cep të saj nga klika kriminale e Tiranës. Sovrani foli sot, sovrani vendosi se Shqipëria e shumicës, shumicës e përjashtuar, shumicës e vjedhur, shumicës e torturuar, shumicës e gjopitur, shumicës e burgosur, të poshtruar, të shantazhuar, do tjetë nesë Shqipëria e shumicës njerëzve me dignitet, të njerëzve me krenari, të njerëzve që do të ndërtojnë këtu jetë në tyre. Për mes vendeve të punës, me rroga dinjitoze, me kushtet dinjitoze, dhe mbi gjitha me liri, me dinjitet, me dashuri për njëri tjetrin, këtu në Shqipërinë tonë dhe jo në emigracion, dërsa Shqipëria e vogël, e kriminelve, e oligarkve, e diramës, dhe politikanëve të korruptuar, do të varroset në arkivat e zezat të kombit. Rreth flamurit të përbashkuar, me një dëshime në qëti, të gjitha një duke përduar, të një vjesë të shpëti, prej lukte me qaj nërkore, që të imur ka because
bekof ju, sot e bekof Shqipërinë.